Dëgjoj zotin Rama Boja, 2-3 debate, e ka një tendesë me thonë që kush është me këto, ose shokët e tina e në të paqë, të këtë Kosova të tërë mafi, ose vras, ose kriminel, nuk është diçka. Për Dardan së këmë tana. Këtë deklaren. Ate se e kam bo këtë punën e deorit, dhe po në ka vra mafia ndërtimit. Unë i pithëm, kush është mafia? Unë me dhe ashtu. Ti me nën, po kalëzë kush është ai mafi? Pse, Libon Aliu, sëtë banën Marigun? Masi të këtë ka Ulpiona, Dardania, si logjet mira. Pse, Libon Aliu, që i kalëshu 83 lije. Dhe kështë është një. 585. 83 lije vishë për një vjetë. Që të ta gjithën e po, mandatit ti, ku banën lëshu 585? A banën të shpia Ali Alisia Kalion Boba? A banën të meqt? Po ku bashkë Marigun? Zotë Rama Boja. Po që... Ka hi banën mëre këta porët, të gjullët, sjelës, rrugës? Cëllën ma finë ma kanon, mu një burde? Ose cëllën ma kanon, la kja boze, këtu që pëtë elësën? Ti e kje me prish debatin. Jo se ka me prish, po të presh. Po kjo është që është e leo, ta që janë ajo. Ku hini, në bërë në liur, në marikur. Qysho i? E ki vendosë më ndru, e. Nëse kosin e ne, të një logje luksuzë në Prishtin, o marikurna edhe fshatin dërkëmtar. O që ashtu? O që ashtu? Se jena këtu bashkë. E ku e gjeti Liburni, luftori mafis bashkë me Akia Bozin, e me këtë mindilin, me dollë tash, pash Marigun me morë banis, plus kër e ka deklaru shpinë. 220.000 e ka deklaru me të agjensia kundër korupcion. Nuk ka 220.000 shpinë, Marigun. Qëtu ka lëzëni publikut, të një ju fëllë për mafi, për leje, për rastën, që shë ka vro mafia, këtë ta që ka vro, e jo po përshëni në Marigun. Ti ju fletë me dëgjue... Këtu, dhe qënë këtu? Me dëgjue të kategorie e njërëve e njërëve. Edhe, lene këtë ti me mafisë në Erdina, na këna probleme bëda lak. Spëllqen ti me mafisë. Edhe me zlasë kucat këtë sistema, që i vishë bëjnë zhurëm që është dhe mafia, si të hinë kërken Marigun. Qa të këna probleme? Po në vjekesh. Ermal, zhe po të del tima në gjana që s'kena arë për mi full, po... Se jënë, pa, një rëzion, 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 sepse ato nuk e caktën, nuk mund të ajsa është t'ingritet vlera shpisina me i atë në qësën një amëru. Treguj, po më është banale për me thonë, sa e ka deklaru ato të gjë. Ka punu në pusra, ka punu në... A ka mojt market, si kërë mafion që e mojt në gjithë ma ollës. A ka punu auto mekanik, jesë që në ma banonë, se prishtarit e dinë, sa ka punu në dëtë në lirë. Për vlerën që e ka deklaru të në patë të shmëris, e cila sot pas ka ndurru, krejtë e dinë shënorë. Êshtë palidhe, valonë. Êshtë palidhe se në ngëndi kushtë të minuar. Bone se postera kanë gjithë në për Prishtin, kanë gjumë bojë. Që kanë bukta, që farë punë?